30 vite më parë, në 16 nëntorin e 1990-s, besimtarët musliman të Shkodrës do të kryenin faljen e parë duke lënë pas vitet e errëta të regjimit komunist. Vëllezërit Myftia që shtëpinë kanë ngjitur me xhamin ishin protagonistë të ngjarjeve të nëntorit 1990, kur shqiptarët u rikthyen tek besimi në Zot. Tu e kishte mulu ferra e madhe shumë, pothuajse gjysën e xhamisë. Sa fillai, ashtu erdhi policia, e kapën, më ka marrë filani, hypa në makinë, qunën polici, Hafiz Sabrin, e prunin orën dytë natës me makinën e qumshtit, e prunin shpiton, aty orojt si kërkushi. Frika kujtojnë se ishte e male, pasi sistemi edhe pse në grahmat e fundit, vëzhgonte çdo lëvizje dhe mund të vepronte. Ditën e faljes së drejtuar nga Hafiz Sabri Koçi, madje ka patur ruajtje të zonës dhe snajper të vendosur rrëz kalas. Edhe morë me informacion se hoxha në moment që të do të dalin prej shtëpisë, do të bllokohet. Është e vërtetë që ka pas. Edhe kamrat më shefta ka pas. Ashtu si në meshën e parë dhe në përgatitjen për faljen, ishin edhe besimtarët katolik për krah atyre musliman, duke dëshmuar edhe një herë tjetër harmoninë që ekziston në vendin tonë. Veshtesit kanë këtë mëlaja, me kontribu, ka kontribu, edhe nga në katolike. Ata ditë kanë këtë të mënë një dashnim në një tjetët, një forcë, një rini e fortë. Këtë ngjarje historike jo vetëm për besimtarët muslimane përkujtoi edhe presidenti Ilir Meta me një mesazh ku vlerëson për kushtimin ndaj dheut dhe idealeve kombëtare, vlerave hyjnore njerëzore, kontribut të vyer në drejtim të çështjes shqiptare, lirisë, demokracisë dhe forcimit të shtetit modern shqiptar.